Macedonia dhe Shqipëria kanë merituar që të fillojnë negociatat aderuese me Bashkimin Evropian, porositi kryeministri kroat Andrej Plenković. Ai dha mbështetje të plotë Kroacisë për zgjerimin e unionit me vendet e Ballkanit perëndimor. Bitno je da se nastavi sam proces pregovora, da dođemo u situaciju što prije da se otvore pristupni pregovori i sa Sjevernom Makedonijom i sa Albanijom. Smatramo da su te dvije zemlje to zaslužile. Mi ih na tom putu podržavamo. Hrvatska je jedna od onih zemalja koja je zagovornik proširenja, koja je članica koja je posljednja ušla za sada u Europsku uniju i to svoje iskustvo i puno uvjerenje da je to jedini pravi put za razvoj naših susjeda ćemo danas ovdje vrlo snažno ponoviti. Kancelari austrijak Sebastian Kurz, porositi se vendet e Ballkanit perëndimor i kemi të afërta, jo vetëm historikisht dhe geografikisht, por edhe ekonomikisht. Dann müssen wir uns bewusst sein, dass andere Supermächte wie China, Russland oder auch die Türkei dort eine immer stärkere Rolle spielen. Diese Region gehört geografisch zu Europa und sie braucht auch eine europeische Perspektive. Edhepse Holanda vlen për një vend i cili nuk është pro zgjerimit, megjithatë kryeministri holandez Mark Rutte thotë se nuk është i kënaqur nga fakti që Bullgaria e bllokon Maqedoninë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Këtë e deklaroi para fillimit të samitit për Ballkanin Perëndimor në Bordo të Kranjit. Well, I think we have to await the Bulgarian elections, but I'm really not happy with the fact that the accession talks with North Macedonia are still blocked. I think they should get deblocked as soon as possible, and we know, of course, that probably will happen. Hopefully, after the Bulgarian elections, and we will try to do everything we can to make that happen. Për rëndësinë e pranimit të Ballkanit Perëndimor në BE, foli kryeministri i Slovakisë Eduard Heger. Western Balkans is very important for the enlargement of European Union, and I think the fact that we were able to mobilize 9 billion for the upcoming 7 years plus another 20 billion. It shows that we see this as a very important part of the Europe, and it's important to go this direction. Samiti i dedikuar Ballkanit Perëndimor mbahet pasi paraprakisht Slovenia, e cila është kryesuese me Unionin, deri në dhjetor të këtij viti drejtpërdrejt kërkoi nga Bashkimi Evropian që vendet e rajonit të pranohen deri në vitin 2030.